Krye prokurori i prokurorisë specialitë të Kosovës, Blerimi Sufaj, i është kunder përgjigjur Krye Ministrit Albinkurti lidhur me akuzat e ti se sistemi drecis nuk ka ngritur ende asnje aktakuz për sulmin terrorist në Bajnsk. I Sufaj ka thënë se nuk është qështje Krye Ministrit se kur ngriten aktakuzat e kur pushojnë hetimet. Po shqepështje e sistemi dhe aktakuzat e ngrisim kër i krye me hetimet, kër kemi brohë. Isufa i ka pranuar se kishte dhe në pëlqimin për heqe në urdhër arestit ndaj Milan Radojqishit, por ka thënë se së mund të bëj publike arsyet për shkak të hetimeve. Dhe ne në fuindajmë shumë detaje për opinionit për rastës që ne i të lektoj do të atin qytetarë dhe mëzosëm, e nuk ka qenë kërën para burgenë. A i ka thënë se urdhër arresti pas ta ishtë rikëthyër dhe po vazhdojnë hetimet. Më 19 shkur 2021, Prokuroria Speciale kishte kërkuar revokimi e urdhër arrestit nda i Radoj ndërsa Gjukata e kishte aprovuar këtë kërkes më 23 shkur 2021. Urdhër arresti ishte lëshua në gushtë 2020-ës në ndushimin se Radoj ishte pies e një grupit e organizuar kriminal, lidhur me vrasjën e politikanit serb Oliver Ivanoviç.